Ча! З'йоє! Упал туа! Паскар до селю! Хай! Спи! Хай ми му! Уе! Та нік не нак любіо! Селю! Ча бевла мір'єті, син дієш? Шу мір'єша, он дереса ертю ем приз джумін. Мір верчіс флини по лінія шокт па джум. Po jo re se ishim në merak për ty, bur erdhem të të kontrolloni mjerë, qa të bëj? Si e ti mos të dhem gjë? Mirë jam unë, ma që me gjeti? Shqyrë zotit more se lami që u ktheve në vete. E qyrë shlet për qartë o pano që mas e të hanjë morti aty ku je. Nuk latë drogra papir. E krisi pëthë. Bëje, bëje, pshshsh. Atë keqen babot biloku ty. Hadi. Vla mirë që se futet diste në koridor. Nuk e disa njërë strash që nge një. Se pas kanë vrarë ata. A, burda lejt e mutit. Zoti presor! Qaka? A mund të flasim pak pas mësimit? Për qarë? Në lidhje me presor Selin. Ano! Ku do të takojmë? Se ti takojmë aty të mumja? Aq larg? Po mirë, ulemi të living roomi. Në regull aty, unë do vesh këtë këmishën që të më njohësh. Edhe unë do mbaj një banane në dorë. Takojmë në pesë. Gëm bisë, gëm bisë, gëm qakë! Qaft, u iku qaft, qo një këm? Një më gjësi! Ullë një më bisë. Aurel Skënderi, qa bën aty? Po vras mint, o presor. Në ndosin ambientin. Po pse për të vra mint ka shkoll? Vire si kur e sarmën. Da që për drejtori pulla pulla nga koka. E pas ke qëlluar ti? Jo, bur motre. Ria ty se të erdati të shkulla barsetat. Presori. Presor, ziu, thuaj. Ora në të gjysëp, tani vjen. Kisha një problem personal. Ashu, qa problemi personal kishe? Pana e thoj? Êshtë personal, peresor, jo kolektiv. Dakord, me që na vje me vones, ngriu, ajte na thoj që këmësimin e ditës dras. Ure, se tani u kujtova unë, si valzoje ti dije, mban mën? Qarë përore, je vetë u bolla. Jam, ure. Jam, thot. Me fletore na që këtë dras pëjtë. Kujtes. Bjeri, ure. Bjeri, ure. Atere, kush më thot? Cili ka qenë kryeministri parë i Amerikës? E kam në sinjestro. Po bjerje. Më mëton shumë tani, o bur. E këndo, Bilbil. Po s'kam qenë atë orë unë, opresor. Ashu, Për sot ke 4. Ore, më gjuaj nga koka se jam i smur. Ik pe i laqë. Me vrapën. Qyqa. Palon gjensa. Flas unë tërë ditën këtu për kë flas për muret e klasës. Ju e keni mëndin për Instagrame, për disko e, do dilli do shioni jetën ju. A, pika, pika. Ku shilonën? Aurel, thash vërë armë e siguresë, Nuk gjuajti ajo, preso. Po ku gjuajti? Tregoni mos ta gjejun. Presor, arovet në apësht dhe dyrat. A, po su ngella gjithë e sa i nina një. Bjerë këtu tja të pisjollës. Po nuk gjuajta unë, opresor, më vdek të robi. Po ku shgjuajti me këte? Po di unë po kruaja hundën. Qo, qo, ikik shpet, gjiro, gjiro, gjiro. More bandil. Ju pas keni qenë që më nëzorët sytë me gogla. Ha, ha, ha. Ase di unë qa do ju bëjt, po pas e bashkure. Do ju fuste zyra dhe ja u tregoj qepit. Po, po, s'ka më falë. Faleminderit, Beko. Tani, për çfarë do flisnim ne? Unë doja të flisnim për presor Selon. Çka ka presori? Unë dhe presor Selua kemi disa javë që frekuentohemi me ndërjus. Bravo. Po keni bërë gjë apo? Jo, s'ma ka lën. Ka ato, por të veta bën kështu si i vështirë, sikur nuk do, po që do e këpust. Këpute. Dëgjo, ai sillet shumë çuditshëm me mua, nuk e di. Darkave kalojnë bukur. Ditën bënë si kush më një fare. E po nga që është në vendin e punës. Zdoj që të qëtë aty ku hakur i thonë. Po, ndoshta. Po mirë, po kjo tjetra. Në brëm, ishim në disko po kërcenim, kur vinë e marin dy tipa me kolare se nga e quen se mora veshë.
Më la vetëm aty pa kohër leku. Kus ishin të aty tipa? Po se di, ere parë që ishifja. Pyete se mos është pleksur me ndonjë kriminel. Nuk di gjë vëlla jot. Ore ti çohesh natën i bën të gjitha në përgjum. Qa fletë, po ti më ke parë mua që eci një gjumë, më ke parë me sytë e tua, po të kanë thënë? Të kanë parën. O, përndi. Po mirë, qa bëj, qa them nga vete? Ecën, sletë fare. A, o, tani, më bëdhet pasjetë që qysh mos plasun, ty të kam shok. Ore, bën si robot nuk më nje fare. Po këtë e nxësjen, e kam dashnore? E takon natë për natë. Më falë të të pyes, e kam shtypur? Jo, akom. Po qarë bëj? Dihun se qarë bëj, ba se vret edhe njerës. Pse që ditesh? Kape që këtu? Lexoqi. Jam një mami otë, duaj një... Poshtë ore poshtë, lexoqi këtë qatë thot aty. Gjendet një person i vrarë në karbiole. Zot në ruaj, jemi bërë si Sicili. Ore pano, që dje kam unë me këte? Mbrëm në dark, ti ike me atë makinë zotrote. Ore pano, po qarë thua, la, qëne unë i dhunshëm? Mua më vjen gjuna të vras një miz, jo me të vras njerës. Më logariti, edhe gjelin për vitri e thër plaka. Se lo, natë ndryshon komplet. E qysh ndryshoj adërzi? Bësh tjetër njeri. E kundër ta e këti që e. Qysh t'ja bëj mori, ja bëfësha nënën. Ka me rak dhe të vete psikolog se këta të marim për që mëndurore, thonë ja se lua burdala, të vëndam gënd direkte. Haj qullin se tufto. E belaj madhe. U papu nga dori të natën zhjuar, mos bëj në një. Po qa fletë? Ose jo, ta bëj kështu, po ikit fletë gjumë tani në drekë që mos fletë në darkë. Ullu, ullu, e gjithë e zhjidhjën bi. Qënale brënda në fundjavë, more se lo të qa kurven? Mos sa me kurv, sa me putan, të kam thënë njëshin... Unika! Moj ti, do gjosh ma këtu... Qa të gjojmë? Më shpejtu për agati unë se sa selua! Po duro moj 2 minuta të vishet se ka merak! Po merak unë tim që se ke asker! Po do pëshosht tani... Si, e damlaja mund që ashtë kokës! Do dali në blok... Dil të keqet, dil, pëse mos dalës? Si dëndër, he. U këthuje, ore. Bravo, vazhdoj. Hajde. Zvi. Hajde, moj. Pëse kur duash ti? Qa? Ik dil me shokët. Ma plase, buzën, ma plase. Dha. E, vlaj, mos duhet në i makinë, mos ke për të vajtur në i vëndë, duhet në i shofer, Jo, vla, jo, vla, rovsh, do i ki këpsh, duha taksi. Ure, qa këti? Jore, thjesh pori e këtu. Ri qik më tutje, mori më bëthtime. Më tutje, okej. Hajde, jes para, jes para. Leger. Po kje? Hop. Po ndez motorin. Pse i për motorin tim tjere? Qa thua? Zbrit shpejt mos të dje ga gjami. Po kur bënë kjo si gangster? Duhet aqim qafe sa më shpejt. Shtype ore me makin direkte. Po para kolpin apo do e bështi me lekte tua? Ore do e kshmet mira apo të dje pichaku? E mirë, okej. E, do marrësh edhe mua. Hajde, i pësipër. Ha, rozhlaj. Ku do vesh? Aty ku do vesh ti? Ku vete unë? Po ku di unë dojnë kluba, ndojnë disko? O, më thoi vëndit tani fix, më mlodh kotë. Ore, ec aty se do e gjenë. Bau fort, ore. Se lo të në kshamun, mos ec shpejt. Avash, ore. Hajde, bjep gjithë dorë, ngrije njërë. Hajde, shpejt.
Po më jep që dorë mesi më dhe mesi vdicha. Po hajtë me si gjash katë janë. Hëme plake. Plake sa tëmet, martë mortë, jo baset të merë. Ua, selop, si e veshë këshumore? Nuk jam selo, mo jam otra e selos. Më falë, nuk të njojta. Ska që në ngatrojnë shpesh nga që jemi binjekër. Kjo është atëmja e selos, është akrepi. E ku t'ja jeti me qumë? Unë jam nusja e Panajotit. Ua, lokume. Po, selami u flë. Në fakt, selua ka dalë. Kishte një punë me Panon. Es që ishte erdhe mes të gjetë më ju ruar. Se do vinë, nuk vënojnë, besoj. Hajde ulluni t'ju që ras me nojnë gje. Do ma bësh një vermut me dy koqe u limua? E hëngë që lëf shturic, se na e shpife. Ti e tjetra ka i dhi. E shpije, mama.